Munchin. Lana, po, Lana, po, Lana. Kytër raste kam shkuar të këndoj, më kam përzën. Po, po. Fa, nuk njohem këntar që këndoj ka kjesë, të përëndër i bludën drostimin e hobi. Wow, qëpar po ndohë që të kërë. E jemi dherë këto humi, në 50-50. 50-50, prezentuat nga Golden Eagle.